ke gabim. Mrapa me. Unë nuk vi mrapa. Mrapa ke Unë Lali, vi- unë Lali vi- do vish mrapa, Lali, pa e. e? Po ku ke me maru ti Mrapa kur me vini? do Unë vish, jam pa ma, e. ma trego Për pozicionin. e, për e mrapa me. Qa venit ke me Për e maru? mrapa, për e para teje. Qa v- Para, para. Kurse ti Me qa mrapa. do me e vu bastin? Mrapa, Ve kokën bastin, poshtë, hajde mrapa. këtu. Ve bastin. Bast? Ve bastin. Nuk isha i dorë nga bastet. e. Hajde, ve bastin. bastin? Hajde Ja, bastin. ja, ja, nuk më njeh me Hajde, besë. hajde, hajde. Hajde, ve bastin. Ke mu faj që ti Jo, jo, ve që ti bastin vazhdon kështu në me mënyrë vese, shoqërore. Jo, kur? Ve bastin në mënyrë shoqërore. Kur, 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 me O ty do- bast. Sa dalim jashtë? O do të bi unë, o do më bish ti. ty, kur? Bjere bastin. Me ty bast. Ha ma bjere. Me ty bast. Pse se bën? Me ty baste? Po hajde pra, si na të lut me lek. Vret Është pa zoti, lek. jo, vret zoti Është pa lek. bast me ty. Ej, është irlandez, irlandez, bast me ty, irlandez, vret zoti. irlandez. Kur janë fëmijë, i mësojnë për mu ba boksiera. Bast Edhe me i bin ty, njëri ore, tjetrit. bast me ty, vret Kur dalim, zoti. hajde ta vëm bast, o do më Vret bish ti zoti. mu, o do të bi unë. Jashtë. Po pra, jashtë, jashtë. Jashtë, më mulesh gjunjë. Me bas pra. E di si mulesh Po gjunjë. bjere pra. Thua manë të lutem A do me e vu bastin apo jo? Përgjërohem. Ja sa frika cak je. Përgjërohem. Dy herë Po, të më po, thanë, hajde te përgjërohesh skuadra, jashtë, s'ke ardhë. Jashtë do përgjërohem. Ja kush je ti Do për mulesh mu. gjunjë. E kupton kush je? Je kështu ma. Do mulesh Nuk e di ç'a me gjunjë than ma. jashtë, Nuk di ç'a me than ma. Jashtë do mulesh gjunjë. Nuk di ç'a me than ma. Hik Veç mromirin gjunjë do tani. mulesh Shpejt, mromirin. Shpejt. Veç në gjunjë do.